Kështu që sot kam një thirrje për presidentin e Republikës të kthej mbrapsht ndryshimet e njanshme të ligjit për komisionet hetimore, të zhbëhen po kështu ndryshimet e njanshme të rregullores, ndërkohë që në bashkëpunim me faktorin ndërkombëtar, përfaqësuesit e cilit dëshiroj t'i falenderoj, ja kemi dal, të arim një hap të par modest, sa i takon prioritetit kryesor për largimin e papërgjegjshmërisë politike nga skena politike për mes reformës zgjedhore, dhe të paktën për momentin, duket se në bashkëpunim me aleatët strategjik të Shqipërisë, Partia Demokratike si udhëse e këtij procesi në kuptimin thelbësor të fjalës, ja ka dalë që të bindë palën tjetër për të nisur punën në Komisionin Bipartizan të Reformës Zgjedhore. Detaje të cilat do të rakordohen, siç thash gjithmonë në mbështetje. Një sekond, zotri, se po i përgjigjem kolegës tuaj. Detajet besoj do të bëhen shumë shpejt publike, por unë dua të falenderoj Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimin Evropian, Britaninë e Madhe, që kanë ndihmuar jo thjesht opozitën, Partinë Demokratike në këtë drejtim, por edhe një interes publik të jashtëzakonshëm që është shkatrimi i skenarëve për të zvarritur edhe një herë procesin e reformës zgjedhore. Se kur do të mblidhet komisioni, këto do ta shikoni, po ne insistojmë që puna në komision të jetë publike. Kaq sa ju thash. Zoti Basha, pse zgjodhët fiskalin e fondit në sot me lumë protestuar me kolegët tuaj në foltore. Kam shkruar një letër bashkë me Damian Gjyknurin, drejtuar OSBE-s. Janë takuar zoti Ali Bera dhe zoti Damian Gjyknuri, ku dhe kur janë takuar? Dhe pse mbanë këto takime sekrete për... Asgjë nuk ka dhe nuk do të ketë sekrete. Partia Demokratike insiston që i gjithë debati për reformën zgjedhore të bëhet publik, por është interes publik që ky debat mos dvënohet më. Ka muaj që qeveria nën alibit ndryshme i ka ikur përgjegjësisë për të mbledhur Komisionin e Reformës Zgjedhore, ndaj shpresoj që si thash dhe me insistimin e partnerëve ndërkombëtar, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britanisë së Madhe dhe Bashkimit Evropian, këtyre alibive t'ju vi fundi dhe komisionit mblidhet të javë.